Të nderuar shikues, vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me ne. Ne jemi rikthyer në studio për t'i dhënë përparësi personaliteteve për ditën e sotme. Me që rast do të diskutojmë për një çështje, për një temë mjaft të bukur. Do të flasim për pjesën më vitale të shoqërisë, që është rinia. Do të flasim konkretisht për studentët dhe dim që revolucioni në një shoqëri bëhet konkretisht nga studentët. Do të flasim për sukseset dhe të arriturat e tyre, për jetën e tyre studentore, për ligjëratat, në përgjithësi për provimet, për raportin që kanë me profesorët, raportin që kanë ndërkolegial dhe për shumë çështje të tjera. I kemi të ftuar 2 studentë, të cilët janë dekoruar me çmimin si studentët më të mirë të vitit. Dhe është privilegj që sot t'i kemi të ftuar në emisionin ton Shqipe Salii, që studion për shkenca dhe teknologji bashkëkohore. Përshëndetje Shqipe, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi e veçantë jem këtu me juve. Unë do të doja të përshëndetja të gjithë televizionit të televizionit Koha dhe ata të emisionit të cilët po na ndjekin momentalisht. Faleminderit shumë dhe njëkohësisht sot në studio kemi edhe Drilon Miftarin, që është studenti i mjekësisë. Përshëndetje Drilon. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Është privilegj që t'jeni këtu, është një kënaqësi shumë e veçantë që të kemi student në emisionet tona. Unë do doja të startoja një bisedë me Shqipen, me që është, domethënë, vajzë, edhe t'japim pak më tepër përparësi. Ladies first, ha? Driloni besoj se do të pajtohet. Shqipe, na flit pak për biografinë tënde, sepse ne kemi si tradicionale në emisione, flasim fillimisht për një letër njoftim për personalitetin e ftuar. Po, atëherë unë jam Shqipe Salii, jetoj në fshatin Përshec. Shkollimin fillore kam kryer në shkollën fillore Azdreni në fshat. Më pas kam vazhduar shkollimin e mesëm në gjimnazin e Tetovës, gjimnazin Kiril Peqinović, ku në drejtimin matematiko-natyror, dhe menjëherë kam vazhduar studimet për shkenca dhe teknologji bashkëkohore në Universitetin e Evropës Juglindore. Po, Drilon, jep një letër njoftim në lidhje me biografinë tënde? Po, unë jam Drilon Miftari, jam lindur, rritur dhe aktualisht bashkë me familjen jetoj në Tetovë. Shkollën fillore kam mbaruar në shkollën Kirili dhe Metodi, ndërsa mandej shkollën e mesme e vazhdova në shkollën medicinale Nikola Shtein në drejtimin teknik dhëmbësh, kurse aktualisht jam student i vitit 3 në mjekësitë përgjithshme në Universitetin e Tetovës, domethënë në Fakultetin e Shkencave të Mjekësisë. Po. Ne ju dëshirojmë shumë suksese në këto rrugtime që keni nisur. Por fillimisht do më interesonte Shqipe nga ideja ose nga motivi, cila ishte ajo shtysa që të detyroi ose që të udhëzoi që të merresh me këtë profesion dhe të regjistrohesh në këtë drejtim. Po, atëherë motivimi më të madh njeriu gjithmonë e gjen te vetvetja dhe unë kryesisht motivimin e kam gjetur te vetvetja. Ka qenë një dëshirë ime personale për të vazhduar studimet në shkenca dhe kompjuterike, pavarësisht asaj se kam qenë njoftuar paraprakisht me sfidat dhe peripecitë të cilat do të duhesha të përballesha. Po kam qenë shumë e vendosur për këtë dhe siç dihet me punë, vullnet dhe dëshirë gjithçka arije dhe kështu kam vazhduar edhe unë drejt asaj që doja të arija, pavarësisht asaj se në momentet më të vështira kam shfrytzuar gjithmonë këtë dëshirë për atë që dua të arij si motivim për të vazhduar edhe më tuqe. Po nuk kanë munguar edhe dëshirat, idejat dhe ëndrat e ndryshme që nga fëmijëria, ku gjithmonë kam qenë ndarë në mes artit dhe shkencës dhe kështu kam vendosur të vazhdoj shkencat kompjuterike ku kam gëshëtuar edhe artin edhe shkencën, sepse siç dihet nuk mund të kemi një programer të zot i cili nuk është i mirë në matematikë dhe i cili nuk është kreativ. Mbi të gjitha ky profesion gjithashtu është një profesion i cili nuk të kufizon në punën që do të bësh dhe të mundëson që gjithmonë të jesh në progres dhe të mundosh gjithmonë që të mësosh të jesh në hap me kohën dhe është një profesion si që themi ne që të bën që të ngelesh gjithmonë një student. Sigurisht, po, domethënë gjatë gjithë kohës ka risi dhe gjatë gjithë kohës duhet të jesh në trend. Në kohën kur ke përfunduar, të themi shkollën e mesme, kur ishe maturante, kishe hamendje me që përmende artin edhe kompjuterin? Nuk kam patur shumë hamendje, sepse që në shkollë të mesme unë vetëm se isha përcaktuar në drejtimin matematik natyror, po ajo ishte peng domethënë arti dhe kështu më vendosa që të vazhdoja për shkenca kompjuterike dhe jo për matematik, që në këtë mënyrë të kisha të bëja me të dyja në të njëjtën kohë. Drilon, në përshkruaj pak këtë rrugtimin tënd ose këtë vendosmërinë tënde për të studiuar mjekësinë, një drejtim human. Realisht unë kam qenë, domethënë, në shkollë të mesme drejtimin e teknik dhëmbëve, por gjithmonë kam qenë i pasionuar pas mjekësisë përgjithshme, mënyrën se si është i ndërtuar trupi i njeriut, si funksionon e kështu me radhë. Por jam po ashtu i mendimit që për ta përcaktuar drejtimin bëhet mbi bazën e principeve dhe qëllimeve që ke si individ dhe në këtë mënyrë i përshtat me qëllime që i ka profesioni apo drejtimi studimor që duhesh ta vazhdosh. Ndërsa sa i përket hamendjeve, mendoj që
si në atë moshë si maturant, normalisht duke marrë parasysh që kemi shumë oferta, shumë drejtime të ndryshme, por unë mendoj që kam pasur të lehtë për arsye se gjithmonë i kam pasur mendimet e përqendruara në drejtim të shkencave mjekësore dhe për këtë shkak e kam pasur punën më të lehtë për të bërë zgjedhjen dhe këtu padyshim edhe familja edhe profesorët domethënë kanë ndikuar. Po, të kanë përkrahur me siguri. Po, Shqipe kur vendose për këtë drejtim, kishe përkrahjen e familjes, u konsultove me ato, sepse moshat e të qenurit maturant është një moshë ende ku nuk mundesh vendimet t'i marrësh vetë, dhe ndoshta nuk do t'jenë të themi të hajrit kushtimisht tëmë për të ardhmen. Po. Përkrahja gjithmonë është shumë e rëndësishme në hapat që marrësh në jetë dhe në atë mënyrë edhe dështimin e ke më të lehtë kur e di se ke përkrahjen e të tjerëve, mirë po unë gjithmonë kam rrezikuar vetë për dëshirat dhe qëllime që i kam patur në jetë, për përkrahja e prindërve, familjet e shoqërisë gjithmonë ka qenë e pranishme për mua dhe në çdo hap që kam marrë në jetë dhe për të arritur ëndrat e mia. Po, kush e ka zbuluar për herë të parë talentin në ty se ti në të ardhmen do t'jesh në këtë drejtim? Ka pasur ndonjë shenjë të themi ose ndonjë shkëndim, ndonjë simptom që shtypja nesër do t'jetë në këtë drejtim? Unë që kur isha e vogël gjithmonë më kam pëlqyer matematika dhe fizika dhe mbaj mend që justifikoja veten kur nuk doja të mësoja historinë ose gjeografinë duke punuar në matematikë dhe fizikë dhe ishte daja ai gjithmonë që më shtynte të punoja edhe më shumë, do të thoja se ai ka qenë ndër të parët që ka vërejtur se mund të kisha sukses në këtë lëmi. Drilon, ke pasur ashtu pasqyrë klinike të themi që ishtë në vegjeli? Doja të vazhdoja dhe atë pjesën se do me thënë familja edhe profesorët përveç që kanë dhënë përkraje, kanë dhënë shtys dhe motiv shumë të madh, sepse po të njëjtët janë edhe luajnë rol kyç në formimin ton edukativ arsimor dhe formimin e një baze të fortë si individ dhe si karakter që jemi, ndërsa sa i përket asaj se unë gjithmonë kam pasur ëndër, do me thënë, të jemi inkuadruar në botën e mjekësisë dhe mbaj mend kur shkoja, do me thënë, kontrolla mjekësore tek mjeku am, gjithmonë kisha pyetje për mjekun edhe pse në moshë të vogël, se pse duhet këta marrë këtë terapi e kështu me radhë, dhe besoj se kjo e gjitha ka ndikuar që do me thënë të jemi përkushtuar rreth mjekësisë. Por sa i përket talentit, mendoj që për të pasur sukses, duhet atë sa i ke talentin, duhet t'ia shtosh edhe tre fish punën, dhe po ashtu jam i mendimit që një student apo një nxënës duhet të definohet mbi bazën e punës dhe për kushtimin që ai tregon dhe jo talentin që e ka. Po, por ishte, kur fillove të themi të studiosh për mjekësinë, ishte aqe të themi, ashtu si që ka qenë ëndra juaj, ishte ashtu mjekësia, ishte në realitet aqe lesë në një farë forme, si ato pyetje që ja bëje mjekut, apo kur fillove me anatominë, me ndërtimin e trupit, edhe me rolin, funksionin e çdo organi, ishte pak më sfiduese? Mjekësia, sidomos tek ne shqiptarët, çdo prind don, domethënë fëmijën e vet ta ketë një mjek, por unë arrita që atë ëndër ta bëj realitet dhe për momentin jam duke u ndërtuar, por e shoh që sa më shumë të inkuadrohesh në botën e mjekësisë, aq më shumë nuk mund të largohesh nga ajo. Po, do me thënë, nuk je penduar që ke zgjedhur këtë drejtim? Jo, asnjëherë. Po, Shqipe, je penduar që ke zgjedhur këtë drejtim? Jo, unë e kam filluar këtë drejtim me vetë dëshirë dhe nuk jam penduar as pak, prandaj mendoj se një profesion, kur zgjedh një profesion, duhet të jesh i vetëdijshëm nëse e bën me vetë dëshirë apo jo, sepse një punë e cila bëhet pa vetë dëshirë nuk do të ketë asnjëherë frutet e duhura dhe do të ngele gjithmonë në gjysmë pa me dhënë rezultate që kërkohen nga ajo punë. Unë do të të një trasin pak edhe për jetën studentore në Tetovë konkretisht. Si e shihni, cilët janë mangësitë edhe dobit që konkretisht ka jeta studimore këtu te ne? Të them të drejtën, të flasësh për jetën studimore në Maqedoni, konkretisht në Tetovë është mjaft e vështirë, është një jetë studentore mjaft e dobët, edhe pse Tetova është një qytet i vogël, por ka dy universitete shumë të mëdha me një numër shumë të madh të studentëve, ku aktivitetet dhe organizimet janë shumë të vogla dhe ato të cilat janë bëhet nga vetë studentët, shihet se mungon edhe prezenca e studentëve të tjerë, nga ku edhe vërhet zhgënjimi i tyre nga jeta studentore, mirë po ato organizime të vogla që ne mundohemi të bëjmë, të paktën kanë rezultatet dhe dobit e veta, pasi Tetova si një qytet me dy universitete, të paktën nuk ka edhe një bibliotekë të mirëfillt, një leximore që të mundësoj studentëve që të paktën të kryejnë obligime studentore në kushte sa më të mira të mundshme. Gjithashtu edhe një kinemat mungon. Do me thënë ka. Mungesa ka shumë. Drilon, si e vlerëson? Ashtu siç e potencoi edhe Shqipja, do me thënë është e vështirë të japësh një konkludim për jetën studentore në Maqedoni,
duke marrë parasysh mos investimin dhe mos interesimin për kulturën, për ngritjen e vetdijes, moralit e kështu me radhë dhe paraqitjen e vlerave, por sa i përket diapazonit së institucionit dhe brenda fakultetit, besoj se jemi në nivel dhe na ofrohen kushte elementare dhe të specializuara për të zhvilluar si profesionist. Me që mjekësia është një drejtim që më tepër kërkon edhe praktik. Do doja pak ndalem tek çështja e planeve që ke pasi të përfundosh universitetin. Mendon që të vazhdosh të specializosh në vend, dëshiron që të dalësh jashtë, të punosh atje apo të kthehesh edhe të kontribuosh në Maqedoni? Po fatkeqësisht është duke ndodhur një tragjedi në sferën e mjekësisë, duke marrë parasysh se shumica e mjekëve të ri mundohen të largohen nga vendi dhe për të gjetur punë diku jashtë kufinëve. Unë jam pro, do me thënë, daljes dhe kërkimit të dijes, të profesionalizohemi, të marrim ide, të bëjmë krahasimin mes universiteteve, vendeve, kulturave, por në fund ato ide të vim dhe t'i implementojmë këtu. Do me thënë, jam shumë pro marrjes së dijes jashtë kufinëve, por në fund të fundit qëllim t'ja vendojmë vetes që kontributin ton t'a japim në vendin ku jemi lindur dhe jemi rritur. Një ide shumë e mirë dhe një porosi shumë e mirë. Shqipe, pajtohesh me të njëjtin? Po, edhe unë jam pro asaj se për të shkuar dhe të vazhduar studimet jashtë, mirë po mendoj se Maqedonia është një vend i cili ka shumë nevojë për ndryshime dhe për përparim, sepse ne edhe vetë e shohim në përditshmëri se me çka përballemi, prandaj mendoj se ne jemi shpresa e vetme e këtij vendi dhe prandaj duhet të kthehemi patjetër. Po, ju keni marrë edhe çmimin si studentët më të mirë në bazë të notas mesatare që keni treguar. Sigurisht edhe ka edhe shumë studentë të tjerë të cilët punojnë dhe kanë aftësitë e tyre, por unë do doja pak të ndalem në atë se çfarë pikë synimi Shqipe për shembull ke pasur gjatë kohës kur ke studiuar apo vazhdon të studiosh, të kesh një notë mesatare të lartë, të kesh dituri apo çfarë konkretisht ke menduar? Unë jo vetëm studimet, por edhe shkollimi që kur e kam filluar me qëllimin që për të fituar dije, sepse ajo është e cila do të nevojitet në jetë, jo nota mesatare, mirë po siç dihet puna gjithmonë paguhet dhe nota mesatare vjen si rezultati punës për të fituar dije dhe mendoj se dija bashkë me një notë mesatare të hap më shumë dyert dhe më shumë mundësi për punësim, për të vazhduar dhe për të patur më shumë sukses në atë punë që do të bësh. Po, me siguri këtu do doja edhe të ndërlidhja pyetjen edhe me çështjen e konkurrencës në treg. Edhe kur ta zgjedhësh domethënë një drejtim duhet të kesh parasysh edhe perspektiva që kanë të ardhmen. Por mbi gjitha gjatë kohës kur je student, shqetëson vetëm të marrësh sa më tepër dijeni, sa më tepër të informohesh. Drilon? Po, pa hezitim, domethënë piksinim jo vetëm i imi, po çdo studenti duhet jetë dija, sepse vetëm nëpërmjet dijes dhe edukatës ne ngritemi si personalitete dhe nëpërmjet tyre ne mund efortin ton ta shpërndajmë edhe tek tjerët. Po, konkretisht jeni në të njëjtën frekuencë të mendimit apo të qëllimit. Flasim pak për çështjen e studentëve dhe çështjen që keni ju të ndërtuar, domethënë raportet që keni të ndërtuara me profesorët, mënyrën e të ligjëruarit, provimet, afatet e provimeve, domethënë na përshkruaj pak këtë pjesë Shqipe. Po, stafi i fakultetit në të cilin unë studioj është një staf i profesorëve të cilët janë kryesisht të rinj në moshë, janë personë mjaft të suksesshëm dhe më të mirët në Maqedoni në fushën e tyre dhe të cilët kanë mjaft përvojë, janë profesorë të cilët janë mjaft të përkushtuar në punën e tyre dhe shifen nga mënyra se si ligjërojnë se ata e bëjnë me një dashuri shumë të madhe nga ajo se si e përcjellin dijen e tyre te ne. Janë persona mjaft për krahas të cilat na motivojnë gjithmonë gjatë ligjerimit. Ne kemi edhe pjesën teorike dhe pjesën praktike të cilat janë shumë të varura dhe nuk funksionojnë pa njëra tjetrën. Dhe përveç atyre kemi dy kolokviume dhe në fund mund t'i nashtrojmë edhe e provimit me vetë dëshirë. Përveç asaj kemi edhe një projekt final si që dihet një program ose një webfaqe ose varësisht nga lënda, i cili duhet t'i dorëzohet profesorit për të marrë notën përfundimtare. Po. Drilon, na flit pak për fakultetin e mjekësisë. Po. Mendoj që në përgjithësi në Maqedoni, në gjitha fakultetet, zhvillimi i procesit arsimor pak a shumë është i ngjashëm, ku profesori në ligjërata mundohet t'i elaboroj konceptet e leksionit, t'i sqaroj pjesët e pakuptueshme, t'i jap përgjigje pyetjeve e kështu me radhë. Ndërsa ne kemi luksin studentët e mjekësisë të angazhohemi dhe të përkushtohemi më shumë ushtrimeve dhe pjesës praktike, sepse ato na ballafaqojnë direkt me sfidat që do përballemi edhe kur do e ushtrojmë profesionin. Ndërsa sa i përket punës në nështrimit provimit, do me thënë ka shumë variacione nga lënda në lëndë,
disa lënt i kemi në mënyrë të shkruar, domethënë me test, disa në mënyrë orale, por ka raste edhe të kombinuara. Pashtu ekziston mundësia e dhënies së lëndës edhe nëpërmjet kolokviumeve dhe punimeve seminarike që të japin ekstra poena, mendoj. Po dhe që ta lehtësojnë punën për në provim, besoj. Shqipe, drejtimi yt është një drejtim që shumë shpesh edhe arrin që të paragjykohet fatkeqësisht në shoqërinë tonë, edhe themi që drejtimi i shkencave kompjuterike është drejtimi i gjinisë mashkullore. Sa ke arritur ti thesh këto paragjykime? Që kur e kam filluar, faktikisht kanë ekzistuar këto paragjykime dhe si që thash, unë e kam filluar me vetë dëshirë të shumë e vendosur për të arritur qëllimet e mia. Këto janë paragjykime të cilat mendoj se në kohëve të fundit kanë filluar edhe të zvoglohen dhe të shuhen fare, sepse tani ka shumë femra të cilat janë të suksesshme në këtë drejtim dhe prandaj edhe unë punoj fort edhe më fort që të arrit që të jap fund edhe këtij paragjykimi për personat të cilat kanë vetur dhe mendojnë kështu. Po, dhe janë një shembull shumë i mirë, një model shumë i mirë, me mesatare shumë të lartë edhe që mundet, domethënë edhe gjinia femërore. Përveç Drilon, përveç mjekësisë, çfarë pasioni tjetër ke apo çfarë të themi hobi tjetër ke? Po, nëse kthehemi mbrapa në ato se alternativa që i kom pas për t'i zgjedhur si drejtime, kanë qenë disa drejtime, për shembull biznesit, që kanë të bëjnë me zhvillimin e aftësisë menaxheriale, komunikim me njerëz, bashkëpunim me njerëz e kështu me radhë, por e mira e krejt kësaj është që edhe duke studiuar mjekësinë të njëjtat aftësi mund t'i zhvillosh, kurse si hobi do thoja që apo pasion i jashta orarit të rregullt, mendoj që aq pak kohë të lirë që e kemi ta shfrytëzojmë ta ndajmë me familjen dhe shoqërinë e ngushtë. Po në kuadër të kësaj deshta të shtoj që me shumë pasion ne studentët e mjekësisë jashtë orarit të rregullt fakultetit bëjmë edhe aktivitete të ndryshme për sensibilizimin e popullatës në kuadër të ditëve botërore siç janë të diabetit, veshkëve, me qëllim që të sensibilizojmë popullatën për rreziqet e smundjeve, parandalimin e tyre e kështu me radhë, dhe gjitha këto organizohen nga grupi shkencor në fakultetin e mjekësisë, që, si me thënë, është një mini organizatë e parlamentit studentor të Universitetit të Tetovës. Po, dhe na gëzon shumë ky fakt që kemi studentë të tillë që japin motiv dhe elan për punë edhe për studentët e tjerë. Shqipe, cili ka qenë pasioni yt përveç, apo cili është, vazhdon të jetë përveç drejtimit që ke zgjedhur? Po, unë siç thash, në drejtimin tim kanë këshirtuar gjëra të cilat më kanë pëlqyer më shumë ti bëj, siç janë shkenca dhe arti, mirë po në kohën e lirë dhe në mundësi më pëlqen të lexoj shumë libra, domethënë gjithmonë kohën e kaloj duke lexuar. Po, dhe është një gjë pozitive shumë kjo, faktikisht, sepse vërejt edhe oratorinë e keni të mrekullueshme, kështu që të dy besoj që lexoni shumë. Drilon, jeni dekoruar, faktikisht të dy jeni dekoruar me çmimin si studenti më i mirë i vitit. Na flit pak për këtë çmim, sa e prit edhe si konkretisht e prit këtë çmim dhe çfarë ka paraqitur për ty një çmim i tillë? Po, mendoj se dekoratat dhe çmimet janë vlerësimi i punës tënde dhe po ashtu një faktor shumë i rëndësishëm për të ta ngritur motivin edhe shtysën që të vazhdosh edhe më shumë të punosh me të njëjtin ritëm, por pse jo edhe më shumë, kurse sa i përket asaj se si e kam pritur, mendoj që ishte jo vetëm kënaqësi, por edhe privilegj të jem në mesin atyre studentëve të zgjedhur, ishte një ndjenjë që nuk mund ta përshkruash. Po, Shqipe, si e ke pritur ti këtë çmim? Kjo ishte një gjë shumë e bukur, duke patur parasysh se kjo ka qenë eksperienca e parë, domethënë që kam gjetur për të dekoruar si studente më e mirë, duke patur parasysh se në Maqedoni puna e studentëve nuk vlerësohet edhe aq shumë dhe evenimente të tilla si ky që organizohet nga Forumi Rinor Islam janë për të përshëndetur, sepse janë ndër të vetmi që bëjnë diçka të tillë dhe ajo të ndihmon që të kuptoj se puna jote vlerësohet dhe nëse jo sot herët apo vonë do të vijë një moment që do të vlerësohet dhe do të arrish të motivoj dhe që ti të punosh edhe më shumë dhe të ecësh drejt qëllimeve që ti ke patur. Ka qenë një moment mjaft i bukur, siç tha edhe Driloni, është privilegj të jesh në mes të gjithë aty studentëve më të mirë në Maqedoni. Po ashtu këtu dashta të shtoj edhe atë se brenda të njëjtës javë që ndodhi dekorimi nga ana e Forumit Rinor Islam, 2 a 3 ditë prapa ishte edhe ceremonia e ndarjes së bursave nga ana Universitetit të Tetovës, që ja bën studentëve ekselent për suksesin e tyre dhe i mundson lirim nga participimi, dhe këtu po ashtu deshta edhe të faleminderoj edhe udhëhecinë e rektoratit për këtë mundësi shumë të mirë që e ka dhënë për studentët e suksesshëm. Na gëzon shumë edhe neve ky fakt. Drilon, çfarë do i kishe porositur të gjithë studentët apo të rinjët, dhe këtu do doja pak ndalem edhe me kampanjat jo vetëm sensibilizuese, por edhe humane që keni ju si studentë të mjekësisë?
Po, patjetër, këtu do doja bashkë me porosin ta shpërndaja me ju edhe një lajm që na ndodhi dhe një rast që na ndodhi në Fakultetin e Mjekësisë, ku Florent Hoxha, domethënë një kolegë joni, u diagnostifiku me leukemi akute dhe ne si student bashkë me stafin administrativ, akademik dhe gjithë njerëzit tjerë qëllim mirë, u mlodhëm gjithë bashkë, u mobilizohem dhe organizohem aktivitetet ndryshme sensibilizuese dhe në fund të fundit ja arritëm qëllimin dhe për momentin Florenti është duke u trajtuar në Turqi. Këtu deshta bashkë me këtë ta cekja se domethënë nëse ne i bëjmë përpjekjet e përbashkëta dhe të bashkuara mund të arrijmë gjithçka. Në kuadër të kësaj deshta ta potencoj edhe atë se për këtë rast, domethënë për humanizëm, ne studentët e mjekësisë në Tetovë jemi nderuar dhe privilegjuar nga ana e portalit njohur Telegrafi si personazhe të vitit 2017 dhe do shfrytëzoj rastin që në emër tim dhe gjithë studentëve të mjekësisë në Tetovë ta falenderojmë Telegrafin dhe të jetë kjo shtys që edhe në të ardhmen t'i ndihmojmë ato që kanë nevojë, që të mos i neglizhojmë ata që kërkojnë ndihmë prej neve, edhe kudo që ndodhemi ta shpërndajmë energjinë tonë pozitive. Dhe na gëzon edhe neve shumë ky fakt që keni gjithë këto çmime dhe gjithë këto mirënjohje, mëse të merituara gjithsesi. Faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Shqipe, cila do të ishte porosia juaj për në fund? Porosia ime për në fund për të gjithë studentët do të ishte që të vazhdojnë të punojmë sa më fort që të munde dhe asnjëherë mos heqin dorë nga ëndrat e tyre, pavarësisht padrejtësive dhe gjithçkaje me të cilat përballemi në Maqedoni, të vazhdojnë të punojnë edhe më fort sepse shpresa dhe ndryshimi në këtë vend do të jemi vetëm ne. Sigurisht, dhe kur kemi shafir kaq mirë, koha kalon shumë shpejt. Unë ju falenderoj shumë që keni ndarë nga koha e studimeve dhe për të qenë pjesë në emisionin tonë. Ju uroj shumë suksese në gjithë rrugtimin tuaj dhe në ëndrat të cilat ju i keni. Shpresoj sa më shpejt ju realizohen. Faleminderit të dyve. Faleminderit edhe ju. Nderuar shikues, ka qenë kjo pjesa me të ftuarit edhe për ditën e sotme, ndërkaq që ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne do shkëputemi për ndjekur blokun e fundit muzikor dhe rikthehemi në studio për përmbylljen e emisionit edhe për ditën e sotme.